Pobesi. Është molotov i parë që hidhet në drejtim të godinës së bashkisë. Gjithashtu në fakt po hidhet edhe bidon të ndryshëm dhe molotov të tjerë në drejtim të godinës së bashkisë. Hidhen nga krahu tjetër në fakt. Po hidhen dhe të tjerë në dritaren e bashkisë së kryeqytetit. Kemi shërbimin zjarë fikës që tenton që të pikë zjarën dhe të shmangë djegje në flamëve, flamurit kombëtar shqiptar, flamurit të bashkisë kryeqytetit, por edhe flamurit të bashkimit evropian. Mund të themi që në fakt u arritë nga ana e shërbimit zjarë fikës, ndërsa ka dhe një vatër tjetër, cila është shuar, pasi u shkaktua nga shpërthimi i molotovit të fundit, po hidhet në distancë nga ana e protestuesve, ndërko vjohet nga ana e policisë shtetit për të monitorohet i gjithë aktiviteti, edhe në përmjet kamerave të sigurisë institucionit pra të bashkisë së Tiranës, po ashtu edhe në Ministrisë së Infrastrukturës.